Tërheqës deri në pikën e fundit. Legjend e rrugëve, Klot Forc. Ky bukurushi është Mercedes-Benz, modeli V123, i vitit 1974. Priordi atina është pi Zvicre, dhe më ndatë të tëtën e kena është dëganu Zvicër, prej ati shqetimi prënor i dytë i Mercedesit. Kilometra t'i kohë 77.000, do më ndë gjithë shka është original për Mercedesit. Ta kesh një vetur, ka që të ruajtër është knatësi. E knatësi më e modhe është kur e gjenë të tilë. Pak e ka po kush në rrugët tona viteve të fundit. Po, Milet, nuk u ka shtirë, se shok bas shok i kena taku edhe e kena morë. Edhe jena shumë të lumë të që e kemë. Që të në këtë vite të 500 km u vëzitë. Do më në kjo vesh nga rojshën. Kërejt gjithë shka që pëshe është që që ka prodhu fabrika. Kur gjithë tjetër nuk kina intervenu për pës batarisë, do sene që o konë do më zdo mja ndru. Tjera të jenë keti fabrike. Valen, më mdoket, ngjyra jashtë më është e përshtatme shumë edhe me ngjyrën e mrençme. Po, po. Po besoj që mrena nuk ka nevoj me prejkë diçka. Yes. Ja, e originali, ka ketë për fabrike, qysh e ka prodhu në Gjermani, që ashtë është. Kur gjithë është i përtë, gjithë që ka është originale. A ka nevoj për në saurim mrena? Apo s'ka nevoj? Ja, yes, s'ka nevoj, heqë kur gjithë e listarru. Se që se prejkëm, kë e hupa, originalitetin e vetë që ka. Edhe nuk besi që mujnë me restauru. Punojnë në Shqiberi, punojnë në Kretë, punojnë... Po, pas qysh. Që shka... E s'ky se ko me rrim. E ko me dorë. Qysh është në vëzitje? Në vëzitje atë pëlqen ty edhe... Qka është A është qef ma shumë e vëzit ka njëherë një vetur të reja, një vetur të vjetë? Besoj që është shumë ma qef e vëzit që t'kerë. Se një vetur tipit ma tri. Se është një kompetitet që së mundesh me përshkru. Qka të bënë ty për vete kjo vetur? Amortizimin e ko tuj se si një anje. Amortizimin shumë të butë, shumë të mirë. Mrena nuk ka ushtim, është shumë i qetë. Motori, po besoj që motori është kanë cenoj, a? Po, po. 77.000 këtë kalume, motori është i vetë, kur gjithë është i prekë, kur gjithë heqë. 2.3 benzinë.